Kemi hyrë tek hapësira që ne i kushtojmë të ftuarve, bisedave tona në studio, do të mbetemi tek tema e financimeve, lajmit që është publikuar dhe përhapur, që ka shkaktuar gjithashtu dhe debate, edhe në sallën e parlamentit sot, ai për futjen e parave ruse si një influencë më shumë se sa vetë paraja dhe çka ajo paraqet, dhe dyshimet që ato janë përdorur nga Partia Demokratike në vitin 2017 në kohën që drejtoi nga Lulzim Basha. Kam zotin Kristaq Kume të ftuar në studio. Kënaqësi që ju kam profesor, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Mirëmbrëma. Shikom, kjo tema e zgjedhjeve, procesit në tërsi brenda së cilit është edhe le të themi ajo sita apo filtri i financave të partive ka qenë një ndër problematikat e mëdha të tranzicionit apo jo, dhe mbetet ende një problematik. Duhet ta nis bisedën me ju në këtë kontekst. Në momentin që publiku bombardohet me ngjarje të tilla, procesi zgjedhor mbetet i papranuar dhe i papastër dhe i paplot në aspekte të ndryshme. Çfarë besimi ka ai për procesin në radhë të parë dhe për sigurinë e votës së tij? Financimi i partive politike në përfushatat zgjedhore të tyre është një ndër momentet e rëndësishme nga i cili, pra mënyra se si rjet, si zhvillohet ky proces, varet, kushtuzohet ndjeshëm, integriteti i procesit zgjedhor. Në tërësinë e tij. Është moment shumë i rëndësishëm, sepse është i bashkëshoqëruar si i till me mundësitë për të keq përdorur burime financimit të dyshuara për të përdorur në procesin zgjedhor parat e pista dhe për të krijuar në këtë mënyrë ata që i ofrojnë, ata që i japin këto pare, këtë mbështetje, mundësi pas kësaja për të ndikuar në gjithë procesin e ardhshëm të qeverisjes së vendit. Të kam paguar, do bësh atë që dua. Do të kthesh diçka. Duke qenë një ndër momentet shumë të rëndësishme të procesit zgjedhor, trupa legjislative shqiptare i ka kushtuar vëmendje të veçantë këtij problemi për të ta trajtuar në mënyrë të tillë që të paktën në nivelin e ligjit të mund të ngushtohen në maksimum në mundshëm hapësirat për shfaqjen e fenomeneve kur në proces interferon para e pist në legjislacionin tonë. Ne kemi dy akte, kemi dy ligje që trajtojnë këtë çështje. Ligji i parë është ligji për financimin e për partitë politike, në të cilin ka dispozita që trajtojnë çështje të financimit të tyre, dhe i dyti është Kodi Zgjedhor i Republikës së Shqipërisë, i cili trajton problemet të financimit të partisë, por vetëm për fushatën zgjedhore. Lidhur me problemin që sot është objektit diskutimit. Pra, interferimin e pareve në proces zgjedhor, por jo vetëm, të cilat bëhen si të tilla me qëllim që të ndikohet pasaja ndjeshëm në proces të qeverisjes vendit në atë që quhet ndikimi i influencave sipas interesit gjeopolitik të njërit apo tjetrit shtet. Rasti, që është tashmë dhe që po diskutohet, është financimi që thuhet se ka ndodhur në zgjedhjet e 2017 ose prag të zgjedhjeve të 2017 nga Rusia me një vlerë të caktuar, apo rreth 500 mijë dollar. Me rreth 500 mijë dollar për Partinë Demokratike. Po ndërhyj me një shifër, profesor. Të dhënat thonë që në vitin 2017 Partia Demokratike ka marrë rreth 1 milion dollar. Sipas ligjit, pra, me atë se çfarë vet i ofrojmë ne nga taksat tona, pra, çfarë i ofron vet ligji. Dhe në llogari kanë mbetur 500.000 dollar të pashfrytzuara. Pra, ka një farë çudie te kjo matematik. Përse duheshin edhe 500.000 të tjera nga fondet të tilla ruse? Për mua fenomenin për të cilën jemi duke diskutuar së bashku, është i vështirë për të përdorur
dhe për të trajtuar pastaj si argument për të shpën në gjykime si kjo që ju tashmë kërkoni tu të bëjun. Pse ndodh një gjetje? Pse? Sepse këtu bëhet fjalë për një veprim jo në dritë të diellit. Po. Pra bëhet fjalë për një veprim të fshehur, për një financim nga një burim që nuk deklarohet. Dhe duke qenë se është i tillë, i pa deklaruar qoftë 5, qoftë 500 ose qoftë 5 milion, është shumë e vështirë që të mund të deduktosh një përfundim, pra të ndarish në një përfundim të caktuar se çfarë ndodh dhe pse ndodh një gjë tillë vetëm nga shifrat. Jo, për mua nuk ka rëndësi fare. Se sa, a ka marrë 50 dolar, apo ka marrë 20 milioni dolar, nga në këtë rrugë, siç po diskutohet sot, siç bëhet sot me dije, nga një shtet i caktuar, një parti e caktuar në një vend tjetër në këtë rastin ton në Shqipëri, ajo që prodhohet pasaj është sa dhe si në këtë mënyrë ne, ose subjekti përkatës, i është kundërvën legjislacionin përkatës të vendit vetë, dhe sa dhe si kjo ndikon pasaj në ecurin në përgjithësi, në sjellje në përgjithësi, sjellje geopolitike, le ta quajmë, influenca si që bëhet fjalë, dhe kjo është shqetësimi madh edhe i partnerit tonë kryesor Amerikës, apo jo, influenca që mund të sjellë, në përmjet kësaj rruge e cila, si e tillë, duhet pranuar që ekziston, por ajo që është shumë e rëndësishme, është duhet marrë masa për ta parandaluar një gjë të tillë. Zoti Celibashi tha ka nevojë për përmirësim në kuadrin ligjor që ne të hetojmë më thellë. Atëherë, legjislacioni është e mundur të kapen të gjithë këto burime sepse ato mund vinë në forma offshore. Aq sa ç'është e mundur që të trajtohet problemi i gjurmimit të parave të pista, të cilat mund të përdoren në sektor të tjerë të jetës vendit, në ndërtimin për shkak. Është e palejueshme që para e pistës të përdoren për të bërë Qartë, në çdo sektor. E njëjta gjë. Aq po aq e vështirë është edhe kjo. Dhe legjislacioni ton sa i takon pastaja përdorimit ose shfrytëzimit atyre që kanë interes për të ndërhyrë në Shqipëri, të partive politike, duke joshur me para në këtë mënyrë, e ka të zgjidhur problemin e vet. Dhe nuk i le detyrë dikujt specifike për ta trajtuar si të tillë. Pse? E ndalon mëre. Nuk lejohet në kodin zgjedhor ka një dispozitë veçantë, po doni unë ja u... Po, mund të citojmë. Po, dispozita e cila është pjesë e nenit 92 fraksionin, që thotë, subjektet dhe zgjedhore dhe kandidatët e tyre mund të marrin fonde për qëllime të fushatës zgjedhore vetëm nga persona fizik ose juridik vendas. Pik, s'ka më. Asnjë tjetër nuk mund të financoj një parti politike ose kandidat dhe një parti politike, në qoftë se nuk është person fizik ose juridik shqiptar. Pra, e gjithë, kjo dispozitë është në parimin e sigurisë, ruajtjes së sigurisë kombëtare, apo jo? Pa tjetër, zdo më dhe. Influencat e huaja nuk lejon. Se nuk mund të marrësh dot. Një, te ligji për partitë politike, po. Në nenin 21, thuhet, ndalohet ndihma financiare dhe materiale për partinë, nga qeveri, ose nga ente publike ose private të huaja, si dhe nga ente publike ose private tek ne pjesëmarrëse në buxhetin ton. Dhe lejohet thot që të merren dhe nga jashtë mbështetje financiare ndihmë, qoftë edhe në parë, vetëm nga parti ose nga bashkime ndërkombëtare partish, nga organizata dhe fondacione politike vendase ose tuaja. Në rastin e Partisë Demokratike, për shembull Partitë Popullore Europiane. Mund ta ndihmojnë, po. Ose ndihmon si grupi partish ose fondacioni Konrad Adenauer. Po, po. Këto janë të rishme. Pra, legislacioni, qoftë kodi zgjedhor, qoftë ligji për partitë politike, nuk e lejon subjektin që të hedhë sytë dhe të kërkoj të marri para. Në qoftë se subjekti merë para nga jashtë, qoftë shtetë, qoftë entitet tjetër, po që është jashtë vendit, do të thotë që ai bjendesh shkel me të dyja këmbët ligjin shqiptar dhe konsumon vepër penale si të tillë. Njësoj si që konsumon të njëjtën vepër penale ai i cili përdor parat e krimit për të ndërtuar pallate. Tani gjurmim parash mund të bëjmë ne. Zoti Kume, si kjo çështje është pushuar, kjo çështje është pushuar sepse nuk është hera e parë që ngrihet. Mund të parandalohet një gjë e tillë. Dhe unë mbështes Celibashin kur e thotë ose kur kërkon që komisioni qendror, pra institucioni që ai drejton, ti
të mbështetet dhe të rritën kapacitetet për të evidentuar, për të gjurmuar, për të krijuar bazën e parë, të paktën në nivelin e administrativ të çështjes, jo në nivelin penal, të ndodhjes së fenomeneve të tilla. Shiko, në ligjin për partitë politike, për komisionin qendror të zgjedhjeve, dhe ky është edhe në ligjin për kodin zgjedhor, thuhet që komisioni qendror i zgjedhjeve mund të bëjë verifikime të dhënave të raportit, sepse detyra kryesore e tij është qartë. Auditimi. Partitë çojnë raportin, po. Pa. Por ai ka të drejtë që të bëjë verifikime. Të bëjë verifikime duke pyetur personat përgjegjës, subjektet caktuar, duke gjurmuar. Por të gjitha këto jo në nivelin penal, por në nivelin administrativ dhe krijon në këtë mënyrë informacione të parë për të nisur pastaj procesin. Ndaj, mirë po, këtë detyrë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve postulon se nuk e realizon dot fare, sepse s'ka kapacitetet e duhura për të gjë. Ndaj, kërkesa e celibashi që të mbështetet për të rritur të rregullohet pak në kuadrin ligjor, të rritet kapacitetet, jo vetëm të shkurohet, por edhe të realizohet, të rrisin kapacitetet profesionale dhe institucional të tij për të mund që ai të verifikojë atë çka i deklarojnë subjektet. Edhe deklarimi nuk është vetëm deklarimet për shpenzimin që bën për fushatën, por deklarimet vjetore që bëjnë partitë politike, në mënyrë se ky është vetëm institucion që kemi ne që merret me financat e partive, është më se kërkesë e kohës dhe është një kërkesë e artikuluar disa herë, por e pa dëgjuar nga ligjvendësimin. Nga ana tjetër, për mua rruga më e mirë për ndërhyrjen e legjislacionit shqiptar, i cili do të bëjë të mundur që të zvogëlohet ndërhyrja e çfaqja e fenomenit të tilla, influenca të tilla, trajtimi i çështjes jo më në kodin zgjedhor, dhe në ligjin për partitë politike, por në legjislacionin i cili rregullon detyrat dhe aktivitetet e institucioneve ligjzbatuese, siç është hetosia, prokuroria, kështu me radhë. Ata kanë për detyrë, siç kanë për detyrë që të gjurmojnë dhe të zbulojnë se si lëviz para e pisët për të tjera dhe në tjera sfera të jetës vendit, të kenë për detyrë jo me termat përgjithshme, por shumë mirë të përcaktuar në ligj që të gjurmojnë dhe të mund të identifikojnë se ç'ndodh në financimin e partive politike në rastet kur ka indicie ose ka informacion për ndërhyrje në veprimtarinë e tyre dhe në jetën e tyre partive të parave që vijnë nga jashtë vendit. Është e nevojshme që po ashtu të trajtohet problemi në aspektin e mundësive që ka partia politike për të marrë nga simotrat e veta, ose po ashtu për mua është e udhës që të trajtohet dhe problemi i zvoglimit ose i pamundësimit të realizimit të proceseve kërkuese për financim ka drejtues të partive politike. Qofse keni ndjekur mbrëm në një media, sekretari i PRI-s, shumat që mund të jepen partive, thoni, apo jo? Pra, shumat që mund të përdoren nga partit, po jo të jepen direkt partive. Mbrëm në qofse, mbase se keni ndjekur, po u tha nga Ristani, po, se Partia Demokratike s'ka marrë as lek në 2017, nuk është dhënë as lek. E gjitha është bërë nga kryetari partisë, është punë e kryetarit partisë. Nga ana tjetër, kryetari partisë ka deklaruar, ndër të tjera një herë, ka deklaruar po 500.000 dollarët, nuk kanë ardhur këtu tek ne fare, janë paratë dhe nga shqiptarët, nga donacionet nga shqiptarët mbledhur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe janë ata që kanë paguar. Dhe duke qenë se këto para shumë mira i mund të justifikojë dhe të thotë që janë para që i ka marrë partia, i ka marrë unë. I ka marrë unë si çdo gjë, edhe unë mund, edhe ju mund të kërkoni para, më jepni mua pare, ju thua dashamirëse të tu, e që unë vetë të bëj një filan vizitë ose të bëj filan fotografi me këtu udhëheqës. S'ka ndonjë gjë kriminale këtu. Në fakt, forma është e tillë. Dhe kjo formë mund të keq përdorur, siç edhe besoj se është keq përdorur në këtë rast dhe vështirëson gjykimin e gjës, shpalljen fajtor të gjës ta shosh deri në fund, por kërkohet, edhe duke qenë se ndeshemi dhe me një situatë të tillë, kërkohet për mua që edhe këto pasurat në legjislacion. Pra, të metrizohen sjelljet e të gjithë atyre që kanë mundësi që dhe potencialisht janë të mundshëm për të përdorur si ura, si kanale të hyrjes së parave nga të interesuarit
të cilë nuk interesohen për zhvillimin e vendit, por interesohen për përdorimin e këtij vendi në funksion të interesave të tyre. Zoti Kume, siç e nisëm, po tentoj edhe që të bëjmë dhe mbylljen e bisedës sonë. Kemi një proces zgjedhor përpara. Çfarë zgjedhjesh do të bëjmë? Po flitet për reformë territoriale, reformë zgjedhore, sërish, për cilën është zgjatur edhe një afat për komisionin e posaçëm. Çfarë pritshmërisht keni ju? Janë dy procese që janë duke zhvilluar në të njëjtën kohë. Njëri me intensitet, tjetri vetëm sa merret me afate. Ai me intensitet është procesi për ndërtimin e hartës administrative të vendit, kurse dyti është për kodin zgjedhor që e vetëm vendim ka qenë të shtym afatin. Për mua është e rëndësishme ky i pari, produkti që duhet realizojë ky i pari, por siç e kam thënë në mënyrë të përsëritur, mënyra se si u artikulua dhe pse u artikulua, brenda vetë saj përmande tharmin e mos të pranimit të dhe mos arritjes së një konsensusi midis palëve. Sepse pavarësisht se çfarë u deklarua, e gjitha kuptoi lehtë që si e tillë kërkohej për të rimar atë që e lëshuan dikur, pra mundësin, Partia Demokratike, mundësin për të përdoru hartën në funksion të interesit elektorale të hartës të saja, mundësin të si nuk e përdoru në 2014-2015, të mund të harri mërë të tashti. E duke qenë t'il, do t'ije që procesin do t'ishte i pa zorshëm që të harri e në një konsensus. Dhe sot jemi për para kësaj situate. Për zgjedhjet e ardhshme lokale, mund të nxjerrim një produkt të mirë që të na ndihmojë në një proces më të pranuar, më të pastër? Politikisht është shumë e vështirë të arrihet me shifet. Për kohën që është në dispozicion apo? Jo, për kohën, për dëshirën, për vullnetin që kanë. Sepse majoranca, e cila ka edhe fuqinë e madhe, natyrisht jo vetëm se bën dot, sepse duhen 84 vota, është shprehur se nuk është për ndryshimin e hartën me 61 bashki. Është shumë në rregull. Kjo më njëherë krijon përpasën e madhe që zorse mund të arrihet në 91 ose në 95. Kuptoj po edhe atë që tha zoti Berisha, dje. Po, 95 bashki, por disa të kenë funksionin më centralizuar. Po ne po e bëjmë këtë gjë, por zorse kjo do të jetë produkt i cili do të shërbejë si i tillë për zgjedhjet e ardhshme për organet e qeverisë vendore, ta bëjmë, ta kemi që kur të vim në pushtet pastaj ta realizojmë. Që do të ta shikosh në sy atë çka ndodh. Por kjo ka një të keqe për mua, ka të keqen e madhe sepse mungon ose nuk përdoret mundësia që ka rikonfigurimi ose ndërtimi hartës në funksion të rritjes së cilësisë së përfaqësimit të qytetarëve në organet e zgjedhura për qeverisë vendore dhe rritjen e kapaciteteve të organit të zgjedhur të qeverisë vendore për shërbime më të mira për qytetarët. Harta ka vlerë në këtë gjë. Ka vlerë, ka efekte të saj. Natyrisht nuk janë efekte nga fillimi deri në fund A-ja dhe Z-ja e gjës, por ka efekte. Duke mos u trajtuar si till, ne ja heqim mundësinë vetes tonë, apo për të përfituar nga ky moment. Dhe dyta, duke qenë se e gjitha kjo stopon si e till, ndofta mund të jetë si sebeb, ose si argumentimi faktit që të bëjë që edhe në procesin tjetër, që është duke zhvilluar për zgjedhjet e përgjithshme, për zgjedhjet, për në kodin zgjedhor, çka i takon problemeve të zgjedhje për organet e qeverisë së vendore, të kemi po problematike ngërsh, siç është smëdhe atje, s'jap këtu. Kjo është e keqe e madhe e mënyrës të sjelljes të partive politike të këtë, të cilat si të parë kanë, hajtë të gjim dhe të bëjmë gjithçka për të gjetur fjalë përbashkët me njëri tjetrin si rezultati i kompromisit të interesit të njëri tjetrit dhe jo përpjekjet dhe vullnetin e përbashkët për të gjetur një zgjidhje e cila më shumë se sa ne të shërbej qytetarëve. Zorse e bëjnë një gjë të tillë, ndaj dhe unë shoh ngërçë të tilla. Ndaj dhe flasin, po pak dëgjohemi dhe ne të tjerët që nuk jemi pjesëtar aktiv të, atje dhe në atë çka duhet bërë dhe si duhet bërë gjëja. Megjithatë, për mua e rëndësishme shumë është që ky proces i nisur edhe në rastin kur nuk do të mund të ketë zgjidhje, pra nuk do të kemi hartë të re, do kemi këtë hartë që kemi me 61 bashki, të mund të përdoret si e till për të nxitur pastaj më shumë mundësitë që ka ndryshimin legislacion në kodin zgjedhor të Republikës së Shqipërisë si mundësi potenciale që ai izotron si të tilla nëse do të përdoret për të forsuar veprimin e demokracisë përfaqësuese në nivel vendor.
Dhe një ndërto është për shembull, ne qytetarët së bashku me ne edhe partitë politike të pranojmë të bëjmë ndryshime në sistemin, sipas të cilës zgjidhen këshilltarët. Të rrisim rolin e qytetarëve në zgjedhjen e këshilltarit të arshëm, siç që është rasti që edhe kemi diskutuar këtu bashkë, votimi i anëtarëve të këshillave bashkiake me lista të hapur. Pra, nuk duhet ta quaj si të mbyllur gjën, nuk duhet të themi fatalitet se bëhet gjë, por shumë e nevojshme është ta kuptojmë pse bëhet dhe të mund t'i përshtatemi për t'ju kundërvën asaj që nuk bëjë mirë partitë politike në qytetarët. Ju falenderoj, zoti Kumaj, që ishit sot këtë mbrëmje në studio.